Çka do ta jep një djalë Ismailin, nëse Isakin, njëkohësisht i tregun se jena duke, kena urdhën prej Zotit, popullin e Lutit me e zhduk. Ibrahimi me melaqet, këto çka po shkojnë me e zhduk popullin e Lutit, ju luta, po a s'ka 300 besimtarë atje, çka mos ta meritojnë këtë dënim të Zotit, tha jo s'ka, po tha a s'ka 200, tha s'ka, a s'ka 100, jo s'ka, erdhën deri 5, a nuk ka 5 besimtarë, tha jo, atëherë kur thanë se s'ka as 5 besimtarë, Hazreti Ibrahimi tha, po atje është Luti. Melaqet thanë, po, ne e dina se atje është Luti. Po Lutin do ta shpëtojna me evladët e vet. E gruen e atij do ta dënojna bashkë me atë popull. Dhe kur shkun, hinën në qytetin e Hazreti Lutit melaqet,